është momenti i arrestimit të Petraq Sotirit, personit që qëlloi me automatik në drejtim të banesës së vjerrit të djalit të tij. Konfliktet e shpeshta me këtë të fundit shtyn 63-vjeçarin të qëllonte me armë zjarri në banesën e vjerrit të djalit, ku fatmirësisht nuk u shënuan viktima apo persona të lënduar. Ka qenë pikërisht krushku i Petraqit, ai i cili kallëzoi në komisariat veprimin e 63-vjeçarit duke thënë se ai kishte qelluar me armë drejt banesës së tij. Ngjarja u shënua në Divjak, ku pas kërkimeve të shumta dhe bashkëpunimit të policisë së Divjakës me ato të fjerit u bë mundur arrestimi i Petraqit. Ky i fundit kërcënoi me armë vjerrin e djalit dhe familjarët e tij për motive që pritan të zbardhen më tej nga grupi hetimor. Pas arrestimit të 63-vjeçarit, policia ushtroi kontroll në banesën e këtij të fundit, aty ku gjeti armën e zjarrit dhe municion luftarak, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provave materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprimet më tejshme, ndërkohë për të merret në pyetje edhe personi i arrestuar për të kuptuar më shumë rreth ngjarjes. Një sherrë për motive të dobta mes tre vëllezërve në Durrës përfundoi me plagosin e njërit prej tyre. Andrea Përkeqi, pas një konflikti të çastit, Çao me fi goma të një automjeti tip furgone, më pas u konfliktua fizikisht me dy vëllezërit e tij, Luan dhe Ylli Përkeqi, duke përdorur të njëjtën thikë. Nga ky sherrë mbeti i plagosur në dorë Ylli Përkeqi, i cili sipas policisë ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja u shënua në Hamallaj, në oborrin e përbashkët të tre vëllezërve, ndërsa nuk dihet se për çfarë ka nisur konflikti mes së treve. Ngjarja e cila mund të kishte pasoja më të rënda u parandalua në kohë nga shërbimet policore pasi njoftimi që mori komisariati sa i përket asaj çka po ndodhte në banesën e tre vëllezërve. Të tre ata u vendosën në pranga nga shërbimet policore dhe do të merren në pyetje nga grupi hetimor për të zbardhur plotësisht ngjarjen e rëndë. Në banesat e tyre u ushtruan kontrolle nga ana e policisë, ku në banesën e Andrea Përkeqit u gjendën dhe u sekuestruan, në cilësinë e provave materiale, dy armë zjarri pistoleta, 4 karikator për pistoletat, një silenciator të pamontuar dhe fishek luftarak, gjithashtu sekuestrua dhe mjeti prerës thik i përdorur gjatë konfliktit. Ndaj Andreas është ngritur akuza dhunë në familje, mbajtja palje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe municionit, prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja palje armëve të ftohta dhe shkatërim prone, ndërsa ndaj dy vëllezërve të tjerë, akuza e dhunës në familje. Hetimet për vrasjen e Dritan Idrisit në Itali vijojnë nga ana e autoriteteve, ndërkohë që deri më tani janë vënë 3 persona në pranga, konkretisht Artur Ceria, autori i vrasjes së 38-vjeçarit, Gili Kuadari, mik i viktimës, dhe Admir Shoshari, daja i viktimës me profesion mekanik. Mediat italiane ditët e fundit kanë publikuar detaje sa i përket vrasjes së 38-vjeçarit shqiptar si dhe dëshminë e autorit. Ceria ka thënë për grupin e hetimit se gjatë konfliktit kishte dëgjuar të thuhej vritjeni të gjithë. Ky i fundit ka pranuar po ashtu se goditi me thik Dritan Idrisin. Ai u dërguan në spitalin e Katolika, por nuk mundi të mbijetonte, duke ndëruar jetë përpara se të mbërrinte në dyert e spitalit. Mjekët thanë se shqiptari mbërriti me 3 plagë në trup, një në zemër, një në shpretkë dhe tjetrën në krahëror, dhe se kishte humbur shumë gjak rrugës për në spital. Mediat italiane thonë se Idrisi dhe dy miqtë e tij me lidhje farefisnore. Kishin shkuar te shtëpia ku jetonte Artur Ceria me gruan dhe djalin e tij, dhe se aty ka nisur konflikti për 5000 euro që viktima pretendonte si detyrohej Artur Ceria, por ky i fundit ka refuzuar të paguajë. Për këtë arsye ka nisur konflikti që degeneroi në përdorimin e fikës. Artur Ceria akuzohet për vrasjen, ndërsa dy të tjerët akuzohen për plagoset e rëndë. Të gjithë implikuarit në këtë ngjarje përfshirë dhe viktimën kanë qenë të skeduar për trafik droge. Vetë viktima është ndaluar dhe hetuar për shitje droge në Itali gjatë vitit 2019. 54-vjeçari Robert Cini, i cili qëndronte prej vitit 2001 në Burg, ka ndërruar jetë këtë të shtunë në stalin rajonal të Lezhës. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve thotë se Cini u transportua në spital pasi pasoi një infarkt të miokardit, por nuk mundi të mbijetonte. 54-vjeçari vuante po ashtu nga çrregullimi skizoafektiv, për këtë arsye u transportua në burgun e Lezhës në datë 27 nëntor të vitit 2021. Në këtë burg qëndrojnë të dënuarit me probleme mendore. Cini u arrestua dhe u dënua për kryerjen e veprës penale marrëdhënies seksuale me të mitura. Trupin e pajetë të viktimës pritet të rresh morgu, ku do të nënshtrohet një ekspertizë mjekologjore. Sipas asaj që raporton drejtoria e burgjeve, 54-vjeçari prej kohësh nuk kishte kontakte me familjarët e tij, ndërsa nuk dihet nëse varrose do të bëhet nga ana e bashkisë apo nëse trupi i pajet do të rrihiqet nga familjarët. Kjo është disa ta herësh të ndënuarit të ndërrojnë jetë në ambientet e burgut apo kur transportohen në spital për komplikacione të ndryshme. Një javë më parë në burgun Jordan Misja ndërroi jetë kur anëmyrtaj për shkak të një arresti kardiak. Ky shtetas qëndronte në qilinë e paraburgimit për kultivim të bimëve narkotike. Ndërkohë në datë 20 korrik në qendrën shëndetësore Fushkruj humbi jetën Andrea Bregasi, po për shkak të një arresti kardiak. Bregasi mbahej në burg për kryerjen e disa veprave penale. Qyteti i Lezhës u trondit sërish nga të shtunat me armë zjarri. Dy persona qelluan në ajër me pistolet sportive me fishek manovër, duke panikosur e terrorizuar banorët, të cilët lajmëruan shërbimet policore. Uniformat blu shkuan në adresën e dhënë dhe vendosën në pranë nga dy persona, përkatësisht të moshave të 24 dhe 32 vjeç, për kryerjen e veprave penale, prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve të gjuetis dhe sportive, si dhe prishja e qetësisë publike.
Në Pranga u vendosen Erjon Berisha dhe Petrit Neziri, të dy banues në Lezhë, ndërsa nisi hetime në gjendje të lirë për një 28 vjeçar. Dytë arrestuari dyshohet se kishin marrë automjetin e 28 vjeçarit e më pas kishin qelluar në ajër duke prishur qetësinë publike, duke krijuar frikë edhe te banorët. Ngjarja u shënuan në lagjën Skënderbeg, ndërsa nuk dihen ende motivet që shtyn dy të rinj të qellonin në ajër. Në vend ngjarje, policia gjetet dhe sekuestroi 6 gëzoja, të cilat do të shërbejnë si provë materiale për hetimin. Material procedural në ngarkim të këtyre shtetasve do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë jurisdiksionit të përgjithshëm Lezhë për veprime të mëtejshme hetimore. Kthimi i emigrantëve në Atë Dhepër dhe ardhja e turistëve në Shqipëri për të vizituar vendin tonë nga veriu në jug ka krijuar fluks në pikat e kalimit kufitar. Në pikën e kalimit kufitar ka kavijësh, krijuar radh kilometrike automjeteve që vijnë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Rada e gjatë është krijuar prej orëve të para të mëngjesit, kjo për shkak se pala greke po punon vetëm me një sportel. Nga mesnata deri në orën 10 të mëngjesit, nga Greqia drejt Shqipërisë, kanë kaluar rreth 2000 automjete, ndërkohë që dhjetra të tjera mbeten në pritje për të kaluar kufirin. E njëjta panoramë u paraqit edhe të premte në këtë pikë kufitare, ku nga territori grek në atë shqiptar kaluan 4300 automjete, ndërsa të enjten 3650 të tilla. Fluksi automjetesh ka thuajse çdo ditë në pikën e kalimit kufitar Kakavin në Kapshtic, por edhe në pikat e tjera të kalimit kufitar, kjo për shkak të sezonit veror. Një situatë ngjashme pritet të zgjasë të paktën deri në datën 15 gusht, ku më pas rrethë gjata do të ketë ndërtim të kundërt për shkak se emigrantët kthehen në Greqi apo vende të tjera për t'u rikthyer punës. E përditshmja spanjolle Mundo Deportivo i ka kushtuar një artikull Rivierës shqiptare, ndërsa fton të gjithë lexuesit e saj që të vizitojnë Shqipërinë për të kaluar pushimet. Aeroporti Barcelona El Prat ofron alternativa vërtet ekonomike për një ratisje në destinacione të reja, për të zhvilluar një kulturë tjetër, një gastronomi tjetër ose thjesht për të pushuar, thuhet në artikull, ndërsa specifikohet se fluturimet drejt Shqipërisë janë të përballueshme pasi udhëtimi nga Barcelona në Tiranë kushton vetëm 50 euro. Riviera shqiptare është cilësuar si Karaibet e Evropës nga ekspertët e udhëtimeve. Për këtë arsye, media spanjolle rendit një sër destinacionesh për të vizituar. Nga kryeqyteti i Shqipërisë Tirana në më pak se një orë me makinë do të gjendeni në bregdetin Magjepës shqiptar, thuhet në artikull, ndërsa në krye të listës qëndron Ksamili për ata që zgjidhin plazhin, Berati për rafting, ndërsa për adhuruesit e maleve Parku Kombëtar i Valbonës. Në listë nuk mungon as Rocastra, por krahas këtyre zonave Mundo Deportivo sugjeron që nga Shqipëria mund të vizitohet edhe Kosova e Malizi apo dhe Maqedonia e Veriut. Jo vetëm jugu, por dhe veriu mbetet një destinacion i preferuar për turistët të cilat kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë këtë vit. Shkodra është një nga qytetet që ka pritur mjaft turistë këtë sezon veror. Në Shkodër, muzeu historik i cili është i vendosur në banesën e Patriotit ose Kuka është një nga destinacionet e preferuara të turistëve, të cilët duan të njihen në historinë, traditën dhe kulturën e këtij qyteti. Disa nga turistët shprehen se ky muzej fotaton në brëndësi dhe historinë që mbar qyteti Shkodrës. Jemi nga Belgjika, do të qëndrojmë 10 ditë në Shqipëri, por 2 ditë në Shkodër. Ky muze është me vërtet shumë i këndshëm. Të shohësh trashëgimi kulturore sepse është hera e parë që jemi këtu. Dhomat sipër janë të ruajtura shumë mirë dhe krijon idenë se si ishin. Është vërtet këndshëm. We are from France. Jemi nga Franca. Kemi ardhur në Brëm, po nisim të vizitojmë. Është këndshëm të vizitosh një vend të tillë, sepse është interesante të dish për historinë këtu, historinë e artit, kostume tipike. Costume. I'm from Italy. I really Jam nga Italia. Vërtet më pëlqen, është shumë bukur. Më pëlqen kjo pikturë duke qenë se jam nga Italia. Jam i lidhur me këtë lloj arti. Do të vizitoj Muzeu Marubi. Do të shkoj në Kalan Rozafa. The Netherlands. We just arrived here today. We like the city. Jemi nga Holanda, sapo arritëm këtu sot. Na pëlqen qyteti. Është interesante të mësosh për rrethina të caktuara dhe se si ka ndryshuar arkitektura përgjatë shekujve. Mendoj se Shqipëria në përgjithësi, por Shkodra në veçanti, është e pasur me histori, ka plot gjëra për të eksploruar. Më pëlqen piktura e madhe. Ju sillni një histori të këndshme në të. Muzeu i ka gjurmët e veta që në shekullin e 19 me koleksionat e hershme të etërve franciskan dhe jezuit, të cilët ruajnë gjetet e epokave të ndryshme. Në Muzeun Historik ose Kuka të Shkodrës ndodhet edhe një galeri prej mbi 100 veprash arti, ku shfaqen disa prej piktorëve më të njohur shkodran si Kol Idromeno, Simon Rota, Kelko Dheli e të tjerë. Një tjetër hapësirë te piramida do të vihet në shërbim të fëmijëve. Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me ambasadën franceze do të ofrojë tashmë një kamp veror digital, siç është mikrofoli për fëmijët të grup moshave të ndryshme. Në këtë hapësirë fëmijët do kenë mundësi të merren me aktivitete të ndryshme si dhe me programe edukuese. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj e cilësoi projektin si mundësi shumë të mirë për fëmijët. Festa për gjithë prindit është
regjistroni fëmijët tek këtu mos sapo të ktheheni nga pushimet, që të sigurohemi që çunat dhe gocat e Tiranës marrin aftësimin më shembullor për punët e të ardhmes, po dhe nëse keni ditë pushimi, edhe nuk dini ku t'i sillni fëmijët, sillni tek mikrofoli. Gjatë fjalës së tij Velia e bëri me dije se Këshilli Bashkiak ka votuar projektin e Kolegj 42, një shkolle fokusuar për të rinjtë e moshës nga 18 deri në 22 vjeç. Sipas tij, frekuentimi i shkollave digjitale duhet të jetë fokusi i të rinjve. Këshilli Bashkiak sapo ka votuar një projekt tjetër që është projekti i Ekol KHND, shkolla 42 është shkolla në niveli edhe më të lartë se Tumo, pra për një mosh edhe në universitet, dhe duam që piramida të glojë jo vetëm me jetë edhe me art edhe me kulturë, edhe me shkollën digjitale, po dhe me këto projekte që i ndjekim fëmijët, nëse mikrofolia është vetëm nga mosha 6 deri në 12, Tumo është nga 12 në 18, Ekol 42 nga 18 në 22 dhe kështu me radhë në çdo segment jetës, ne të sigurohemi që Bashkia e Tiranës dhe gjithë kjo energji fantastike për punët e të ardhmes të jetë prezente dhe të sigurohemi që nga 20.000 fëmijë që patëm pilotimin e mikrofolisë, ne të shkojmë deri në 200.000. Projekti Mikrofoli ka si aktivitet kryesor Muzeun Arti Digital, duke mbledhur disa mira vepra arti nga shumë institucione dhe muze. Popullsia në vend, përveç paksimit, është plakur dhe moshat e vjetra tashmë dominojnë. Një gjë e tillë u tregua edhe në të dhënat e censit 2023, ku mosha mesatare e popullsisë u rrit me 7 vite nga 2011, kështu nga 35.5 vjet që ishte ka arritur në 42.5 vjet. Faktorët ndikues të lindjeve, vdekjeve dhe migracionit ndërkombëtar dhe të brendshëm sollën sipas monitor ndryshimin e strukturës së popullsisë në censin e 2023. Të dhënat e censit 2023 tregojnë se një pjesë e individëve janë 65 vjeç e lartë, krahasuar me 1.9 individ në censin e vitit 2011. Tranzicioni drejt një popullsie më të vjetër vihet edhe në raportet e varësisë. Raporti i varësisë së të rinjve pësoi rënien në 24% nga 30.4% vlerësuar në censin e 2011, në raporti i varësisë së të moshuarve shënoi rritje në 30.4% nga 16.7% në 2011. Analizuar në nivel qarku, Kuksi dhe Gjirokastra mbajnë pozicione të kundërta në termat e raporteve të varësisë. Kuksi ka raportin e varësisë së të rinjve më të lartë, 31.8%. Dhe raportin më të ulët të varësisë të moshuarve 19.9%. Për bizneset, zvoglimi i popullsisë dhe mplakja e saj ndër vite e ka bërë edhe më të mprekt problemin e gjetjes së punëtorëve. Ndërkombëtarët vijojnë të këmbëngulin ndaj qeverisë kosovare të Albin Kurtit që të mos marrë masa që sipas tyre janë të pakoordinuara me ta dhe që mund të cënojnë sigurinë në veriun e Kosovës. Për këtë, zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka dalë në një tjetër konferencë ku kërkon zgjidhje të dialoguar edhe për hapjen e urës së ibrit që lidh Mitrovicën e Veriut me atë të Jugut. Urat zakonisht i bashkojnë njerëzit. Fatkeqësisht situata që kemi në veri të Kosovës është rezultati një numri të madh rrethanash të vështira politike. Prandaj ne vazhdimisht kemi thënë se është një çështje shpërthyese, një çështje problematike, dhe si të gjitha çështjet problematike duhet të zgjidhet me dialog. Sepse nëse keni një problem, atëherë zgjidhni me dialog, jo me vendime të njanshme, tha Stano. Zëdhënësi i BE u ndal edhe tek qëndrimi i vendeve të Quint, duke thënë se ambasadorët e tyre i kanë thënë kryeministrit Albin Kurti të mos bëjë lëvizje të njanshme dhe të mos hap urën, por me sa duket, ai është i vendosur për ta bërë këtë. Prandaj tham, jo, do të ketë efekte shumë negative të Bashkimit Evropian, dhe sipas disa masave të SBA-s, për shkak të tërheqjes së përsëritur dhe të provuar të lëvizjeve që çojnë në përshkallëzim. Thastano. Partia në pushtet lëvizjeve të vendosje po insiston në hapjen e urës kryesore mbi lumin Ibër, që lidh jugun e Mitrovicës së banuar me shqiptar, me pjesën veriore ku jetojnë serbët. Shefja e grupit parlamentar të kësaj force politike, Mimoza Kusari Lila, thot për Kosova Press se hapja e urës është elementare për lirinë e lëvizjes. Kundështimet nuk po duken si kundështimet të cilat kanë bazë tashmë pas këtë ngjarjeve që kanë ndodhur në komunat në veri të vendit, të cilat mund të parandalojnë hapjen e urës. Hapja e urës në aspektin e lëvizjes së lirë paraqet një prej elementeve thelbësore për qytetarët e asajane, e gjithashtu dhe në aspektin e simbolikës e ndarjes që ka prezantu ura, është tepër pozitive të hiqet edhe elementi i fundit i simbolikës së ndarjes së veriut, gjithsesi qoftë edhe në aspektin e ndonjë organizimi tjetër në raport me pjesën tjetër të vendit. Është e pakuptim të thuhet ose të shkohet deri në veri ose në kufirin më verior të Kosovës, ndërsa të mbetet një urë këtu që lidh qytetin jugun dhe veriun e Mitrovicës e mbyllur. Do thotë nuk ka sens, nuk ka kuptim. Por deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Rezarta Krasniqi, nuk ndan të njëjtin qëndrim. Ajo thekson se ura duhet të hapet, por në koordinim me aleatët.
Unë nuk besoj që ka qytetar në Republikën e Kosovës, më thanë edhe nasi deputet edhe kreqë nuk ka qef muhab ura i brit. Mirë po, është desht, prap duhet më kërdu më alatët ta ndërkëmtarë, sepse falë tyne, njësë djemi këto. Gjdo herë, kur jemi urë dhe jemi da kërdu, më thanë Kosova kapitur. Edhe në këtë rast, unë shpresoj që kryeministri mos të përdojt kokë në vete. Analisti politik Arbnor Sadiku thot se hapja urës do tjetë e vështirë. Ai sugjeron që veprimet qeveria e Kosovës t'i marrë me vendet aleate dhe NATO-n. Dhe përket hapjes të urës, aty besoj që do ta ketë vështirë edhe pse është veprim legal dhe smon i mundshëm, po problemi është që kforja të sigurisht që do të qetë trupat e saj dhe në rast se Kosova të tentojë të bëjë diçka të tilla, do ta vej Kosovën para një situate e cila nuk do të jetë lakmueshme. Gjatë sa jave janë bërë testimet e fundit të fuqisë mbajtëse të urës i hibrit, si a par hapjes e saj për qarkullimin e automjeteve. Bashkësia ndërkombëtare ka kundërshtuar këtë veprim, ndërsa ka kërkuar dialog mes Kosovës dhe Serbisë. Më shumë se 60 persona u vranë si pasoj një sulmi ajror të ndërmarrë nga ushtria izraelite në Gaz. Si pas BBC, një raket goditi një shkollë që ishte kthyer në qendër strehimi gjatë orëve të para të mëngjesit, duke i marrë jetën 10 civilve dhe duke plagosur shumë të tjerë. Ndërkohë Associated Press raportoi të paktën 80 të vdekur nga sulmi, ndërsa numri i të vrarëve pritet që të rritet akoma më shumë. Ky mund konsiderohet një prej sulmeve më vdekjeprurse në luftën 10 mujore në mes Izraelit dhe Hamasit. Ushtria izraelite pranoi se goditi ajo objektin arsimor me argumentin se aty ndodhej një qendër komanduese e grupit militant të Hamasit. Ndërkohë nga ana tjetër autoritetet shëndetësore thanë se të paktën 47 persona u plagosën nga shpërthimi. Ky objekt, sikurse gati të gjitha shkollat e Gazës, ishte përdorur si qendër strehimi për njerëzit që janë detyruar t'ikin nga shtëpitë e tyre për shkak të luftës. Sulmi ndodhi pa perlajmërim, teksa njerëzit ishin duke u lutur në xhamin brenda shkollës, sipas Abu Anas, një dëshmitari që ka punuar për të shpëtuar njerëzit. Raketa kanë rënë pa perlajmërim. Raketa e parë, e dyta. Ua kemi mbledhur copat e trupave. Sipas të dhënave paraprake në ndërtesë, ndodheshin rreth 6000 persona që strehoheshin. Sulmi ndodhi në një kohë kur Shtetet e Bashkuara, Katari dhe Egjipti i kanë rritur përpjekjet për të arritur armpushimin në Gaz dhe për t'i ulur tensionet në rajon pas vrasjes e liderit politik të Hamasit Ismail Haniyeh në Teheran, si dhe një komandanti të lartë të Hezbollahut në Beirut. NATO paralajmëroi se do të përgjigjet shpejt dhe ashpër nëse Irani dërgon në Rusi raketa balistike me rreze të shkurtër veprimi për të përdorur në luftën kundër Ukrainës. Sipas Reuters, si referohet dy burimeve pranë inteligjencës europiane, 10 ushtar rus po trajtohen në Iran për të përdorur sistemin e raketave në fjalë FAT 360. Ata po huan për Reuters se prisnin që Republika Islamike të dërgoj me qindra armë të tilla të drejtuara me satelit për luftën e Moskës kundër vendit fqinj. Një zëdhënës i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SBA-s pohoi megjithatë se Shtetet e Bashkuara, aleatët e tyre në NATO dhe partnerët e G7 ishin të përgatitur nëse Irani do të lëviste me transferimin e armëve. Kjo do të përbënte një përshkallëzim dramatik të mbështetjes së Teheranit për agresionin rus ndaj Ukrainës. U shpreh zëdhënësi ndërsa shtoi se shtëpia e bardhë ka paralajmëruar vazhdimisht kundër thellimit të partneritetit të sigurisë mes tyre dy vendeve që nga fillimi i pushtimit në shkallë të plotë Ukrainës. Përfaqësuesit e Ministrisë Ruse të Mbrojtjes besohet se kanë nënshkruar në kryeqytetin iranian në 13 dhjetor një kontratë për FAT 360 dhe një sistem tjetër rakete balistike të ndërtuar nga Organizata e Industrive Hapësinore Ajrore në pronësi të Iranit, që njihet si Ababil. Pas sulmit të ndërmarrë nga forcat ukrainase, Rusia ka nisur të zbatojë masa kundër terrorizmit në rajonin e Kurskut si dhe në Bryansk dhe Belgorod. Njoftimi është bërë në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtunë nga Komiteti Kombëtar kundër terrorizmit. Përmes një deklarate u bë e ditur se masat janë marrë si përgjigje ndaj tentativës së pashembull të Ukrainës për të destabilizuar situatën në disa rajone. Të premte Rusia shpalli emergjencën në rajonin Kursk pas ofensivës toksore të ushtrisë ukrainase. Moskva tha se në këtë rajon do dërgojë trupa shtesë, përfshirë këtu sistemet raketore, grad, artilleri dhe tanke. Ndërkohë media shtetërore nga ana tjetër ndau pamjet ushtrisë që po i afroi zonës për të sprapsur trupat e Ukrainës, që për herë të parë kanë ndërmarrë ato që quhet si sulmi më i madh në tokën ruse që nga nisja e luftës në shkurt të vitit 2022. Prej nisjes së ofensivës më 6 gusht, trupat ushtarake ukrainase kanë fituar kontrollin e rreth 600 kilometrave katror të territorit dhe të më shumë se 10 rave mbanimeve sipas zyrtarëve lokal. Rusia solli luftë në tokën tonë dhe duhet ta përjetojë atë që ka bërë, ka thënë Zelenski, pa ju referuar direkt ofensivës. Pas më shumë se 2 vitesh përballje në fushën e betejës mes forcave ruse dhe atyre ukrainase, këto të fundit tashmë kanë nisur mësymjen drejt territoreve ruse. Për këtë arsye Rusia ka vendosur një regjim të posaçëm sigurie në 3 rajone kufitare gjatë së shtunës, teksa po përballet me vështirësi për t'u kundërpërgjigjur inkursionit më të madh të forcave ukrainase
në territorin e vetë që prej fillimit të luftës në vitin 2022. Për të përballuar forcat ukrainase, Rusia ka vendosur ato që njihet si regjimi antiterrorist, i cili autorizon shërbimet e sigurisë të kufizojnë lëvizjet, të izolojnë zonat të caktuara dhe të kontrollojnë komunikimin në rajonet Belgorod, Kursk dhe Bryansk në kufirin me Ukrainën. Rreth 1000 trupa ukrainase të mbështetura nga tanke e mjetet e tjera të blinduara kaluan kufirin duke mësyr rajonin rus të Kursk në një sulm të beft që sipas tyre synon të shfuqizojë pozicionin e Kievit në negociata të mundshme për paqen pas zgjedhjeve amerikane. Edhe pse gjenerali rus Valeri Gerasimov deklaroi se inskursioni ishte i frenuar, rusët kanë dështuar deri më tani të zmbrapsin forcat ukrainase për te kufirit. Për shkak të sulmit të beft Ukrainas, rusët kanë nisur aludimet. Komandanti i njësisë speciale të reagimit të shpejtë në Rusi, Abti Alaudinov, pretendon se komanda e NATO-s po drejton operacionin, teksa sipas tij, nga të gjitha anët po evidentohen ushtarë të huaj, kryesisht francez dhe polak. Ofensiva ukrainase mbi territorin rus vijon, teksa Moskva ka marrë një sër masash për zmbrapsjen e trupave armike. Njën nga këto masa është edhe artilleria e armatimeve që përdoren. Mediet ndërkombëtare raportojnë se forcat ruse në përgjigje të ofensivës së nisur nga Kievi brenda territorit të tyre, goditën forcat ukrainase në Kursk duke përdorur një bombë termobarike, njoftoi Ministria Ruse e Mbrojtjes. Ekuipazhi një gjuajtës bombardues supersonik shumë funksional Su-34 të forcave ajrore kreu një sulm natën ndaj një grupi ushtarakësh dhe pajisjesh ukrainase në një zonë kufitare të rajonit Kursk, thuhet në deklaratë. Në sulm u përdorën një bombë shpërthyese me karburant ajror, ODAB 500 kg-she, me një modul rrëshqitjeje dhe korrigjimi universal, përfundon deklarata. Më pas, ministria informoi se goditi vendin e dislokimit të forcave ukrainese në periferinë jugore të Sudzha në rajonin e Kursk me një raketë me kokë lufte termobarike. Armët termobarike përbohen nga karburant shpërthyes pothuajse 100%, i cili thith oksigjenin dhe janë dukshëm më të fuqishëm dhe shpërthimi tyre zgjat më shumë se sa eksplozivet konvencional me të njëjtën peshë. Pas tragjedisë ajrore të Brazilit, mediet ndërkombëtare kanë zbuluar detaje që sipas tyre mund të kenë çuar në rënjen e avionit. Ndonëse është lokalizuar kutia e zezë dhe do të jetë ajo që do të thotë fjalën e fundit mbi shkaqjet e aksidentit dhe rrethanat se si ka ndodhur. Sipas websajtit Flight Radar 24, në zonën ku po fluturonte avioni me dy motor, ishte dhënë paralajmërimi për mundësinë e ngritjeve ekstreme në lartësinë 3.6 deri në 6.4 kilometra. Sipas raportimeve, mjeti fluturues ishte në një lartësi prej 5.1 kilometër përpara se të rrezohej. Në rastet e paralajmërimeve të tilla, ka shqetësime se pikat e ujë që ngrihen mund të grumbullohen në krah dhe në helika, duke shkaktuar probleme në performancën e avionit. Nga ana e tij, drejtori i shërbimeve të aviacionit VOEPAS u tha gazetarëve se edhe pse pritej që të kishte kushte të këqija moti, ato ishin brenda limiteve të pranueshme për atë avion. Sipas kreut të Komisionit të Hetimit të Aksidenteve Ajrore në Brazil, avioni që u rrëzua është i certifikuar në disa vende për të fluturuar në kushte akulli, në disa prej të cilave ndikimi i ngrirjes është më i rëndë. Megjithatë, përgjigje më të qartë mund të jap ekzaminimi i kutisë së zezë në ditët në vijim. Zjarr dhe hi do t'jetë titulli i filmit të ri të Avatar, njoftoi regjisori James Cameron. Sipas Radio Evropa e Lira, i njoftoi premierën e re gjatë një ceremonie të organizuar nga giganti Disney në Kaliforni. Filmi i kategorisë fantashkencë do të shfaqet në vitin 2025 dhe vjen pas Avatarit të vitit 2009 dhe filmit pasues Avatar: The Way of Water, të publikuar më 2022-shin. Filmi i ri nuk është ai që prisni, por definitivisht është ai që ju duhet, ka thënë Cameron para një audiencë me mbi 12.000 njerëz. Regjisori 69 vjeçar pohoi gjithashtu se filmi i ri është krijuar me një koncept të ri që ngacmon imagjinatën dhe që do të ketë karaktere në qiell dhe të rrethuar prej zjarrit. Filmi i ri pritet të jap premierën më 19 dhjetor të 2025-s. Boksieri algjerian Imane Khelif fitoi medaljen e artë në lojrat olimpike, pasi mposhti në finale kampionen e botës kinezën Yang Liu në kategorinë 66 kg për femra. Një medalje e fituar mes debateve të shumta nëse ajo duhet merrte pjesë në lojrat olimpike apo jo, pas pretendimeve të ngritura nga boksiera italiane se grushti Khelif ishte si ai një burri.
Fitoria më e madhe në karrierën e atletes 25 vjeçare u vulos në atmosferë festive teksa algjerianët mbushën në oborrin Philippe Chatrier dhe i shëndruan në krah gjatë betejës që ajo bëri për medaljen e art. Kilif është fituese e parë olimpike e Algjerisë në boksin e femrave dhe boksierja e parë femër që fiton një medalje ari që nga viti 1996. Përsa i përket kualifikimit apo jo, nëse jam femër apo jo, kam bërë shumë deklarata për mediat. Kam të gjitha kualifikimet për të marrë pjesë në këtë event. Unë jam një grua si çdo grua tjetër. Unë kam lindur grua, kam jetuar si grua, kam luftuar si grua. Nuk ka dyshim për këtë. Kritikat e mi, siç e quaj unë, janë armiqtë të suksesit tim. Pas sulmeve që kam marrë, fitoria ime ka më shumë vlerë, tha ajo duke i kthyer përgjigje të gjithë kritikëve ndaj saj. Boksierja u bë tem debati për shkak të nivelit të testosteronit të lartë. Madje ajo u parajgjikua në këtë aktivitet, duke kërkuar përjashtimin e saj sa shumë të tjerë e quajtën dhe transgjinore.